A i ndon rrugët Abdi Gjiku e Rama? Apo ka tensione në lidhjen demokratike të Kosovës? Disa gjëra nuk po shkojnë mirë brenda lidhjes demokratike të Kosovës në Prishtinë. Duket se raportet mes kryetarit të partisë Lumir Abdi Gjiku dhe kryetarit të komunës Përparim Rama kanë hyrë në fazë tensionesh. Sipas burimeve që posedon sinjali, marrëdhëniet mes tyre janë ftohur ndjeshëm ditëve të fundit, deri në pikën ku bashkëpunimi politik mes dy palëve thuhet se është ndërprer. Jo shumë kohë më parë, Rama shihej si një nga projektet kryesore të LDK-s në kryeqytet dhe ishte rizgjedhur me mbështetjen e plotë të strukturave të partisë. Por tani situata mes tyre duket se ka ndryshuar dukshëm. Burime thonë se një nga pikat e përplasjes lidhet me menaxhimin e ndërmarrjes publike Termokos dhe çështjen e ndikimit në drejtimin e saj. Përmenden emrat Arton Ratkoceri dhe Shkumbin Gashi. Sipas burimeve dhe vlerësimeve brenda rrethit të Ramës, konsiderohen si persona që po tentojnë të ndikojnë në vendimarrje për ndërmarrjet komunale në veçanti për Termokosin. Nga ana tjetër, raportohet se Rama është kundër çdo ndikimi të jashtëm në menaxhimin e ndërmarrjeve të kryeqytetit, duke kërkuar që ato të funksionojnë vetëm brenda kompetencave të komunës. Kjo situatë, sipas të njëjtave burime, ka quar në ftohje të komunikimit dhe rritje të tensioneve mes dy palëve. Brenda LDK-s në Prishtinë po qarkullojnë sinjale se bashkëpunimi mes Abdi Gjikut dhe Ramës është vënë në pikpyetje serioze. Ndërkohë në ditët në vijim priten zhvillime të reja, përfshirë edhe lëvizje të mundshme në drejtoritë komunale dhe rishikim të disa pozitave udhëheqëse. Në fokus mbetet edhe drejtoria e investimeve kapitale, për të cilën thuhet se Rama nuk pritet të lejojë më në ndikim politik të jashtëm e as të qeverisë nga njerëz të afërt me Abdi Gjikun. Këto zhvillime vijnë në një moment të ndjeshëm politik, kur vendi mund të hyjë në një cikël të ri zgjedhor. Mes Abdi Gjikut dhe Ramës thuhet se tensione të ngjashme kanë ekzistuar edhe më herët. Në një prej rasteve si pikë përplasjeje ishte përmendur edhe një billboard i vendosur në hyrje të Veternikut, që dyshohet se lidhej me rrethin familjar të Abdi Gjikut. Sipas burimeve, ai ishte larguar për një periudhë me vendim të Ramës, çka kishte shkaktuar pakënaqësi dhe përplasje të re mes tyre. Mbetet të shihet në vazhdim nëse kjo përplasje do të shqetësohet apo do thellohet edhe më tej.